Sonja Rezotrim, dhe kryesat e të gjithë planetit, një garë legendare e vitit 2021 është gati duke filluar. Tani do të filloj raundi i eliminimit nga makinat e garuesve. Në rregull pilot, ju e dini tashmë detyrën tuaj, ata djem duan të fitojnë çmimin e garës, dhe ne duhet të ndalojmë, kështu që varet nga ne për të ndaluar piratët hapsinorë që të mos fitojnë. Mos bëni ndonjë çmenduri, por fitoni garën. Çfarë do të thuash me çmenduri, ha? Do thotë që ti je çmendur, Wheeler. Ku të çon mushka mërçun që të më mundësh mua? Këtë do ta shohim, Jack. Pilotët po shkojnë drejt në stadium. Në momentin që makina do të shkojnë atje, gara do të fillojë. Pilotët janë në pozicionet e tyre, edhe po presin për sinjalin. Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Bugur! Harroj se të me kapësh, Jack Levy. Ti do të matësh me mua, në rregull pra. Merë këtë të fosh! Shko që ravi duke plaka jota! Unë kam mund të mërë qënë kokë bosha dhe krim pas të kuj për 150 vitesh. Dhe aji ja doli sërish! Rick Wheeler fiton dhe këtë vit dy herë radhazi! Hey, Rick! Ku mund të jetë ai? Rick, e ke të vështirë që të kalosh këtë? Më fal Haruka, për pak jam atje. Më ro linjo. E po mirë, s'ka gjë. Kjo do të jetë durata e përsosur. Të bëni kujdes së gjitha njësit, të bëni kujdes së gjitha njësit. Jo! Ja, atë së rritë bëne 2 km larë burës së madhe.
Nuk më pestohet! A ishte Zoda! Zoda, ti ke rridhur fare! Nuk besoj se ka kuptim kjo që sa po the! Ti ke rridhur për desa po përpiqesh të më kapësh! Ti ke fituar një derë makine! Here we go. Zodi, unë nuk jam i sigur që kjo është një ide e mirë. Ai ka qenë në koma për 150 vite, moj Zodi. Është rrezikshme. Zodi Tanaka. Në rregull, doktor. I gati të bësh një mrekulli? Kjo nuk do t'je diçka e letë. Trupi ti ka marrë dëmtime serioze. Shpresoj të bëhet më mirë. Shpresoj. Ai na duhet në ekip. Nëse shefi e shë këtë, do të më duhet të gjej një punë tjetër. Kjo është kundër rregullave. Çfarë do të bëjmë nëse ai e gjen kapsulën bosh, Zodi? Kush tha se do të heqë nga ky vend, mor Jon? Ulu dhe pi një kafe. Qetëso edhe çik trut. Jo, faleminderit. Në rregull. Le ta çojm Zotin Rick Wheeler poshtë. Ne kemi rroba që kishe veshur kur ishe në koma, Rick, por mendoj se do të pëlqen më shumë këto, janë më të përditësuara. Emri im është Jodie Summer, jam përgjese e forcave speciale në policinë galaktike. Më bëtë qefi që një Rick Stiver. Doktor Stuarti më tha që ishte gorgja vështirë të shëndroje për një kote gjatë të ty. Si ndiheni? Mirë! O Rick, prit pak, ke marrë me vete rrobat e gabuara! Rick, ku po shkon? Po shkoj të takoj dikë! Ha! Ku ndodhëm kështu? Çfarë është ky vend? Sa doja të ta thojë, Rick. Ky vend quhet New York. Tani quhet New City. Ky vend ka ndryshuar shumë që për aksidentit tënd. Ta mendosh që kanë kaluar 150 vite që atëherë. Pra ti ke qenë në koma për 150 vite. Ha? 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 150 vite? Kjo është e pamundur. Si kanë fitur kaq gjatë? Ha. Pas ke për gjumi letargjik të shekullit, Wheeler. Rick, ai është Jack Levin. Ai gjithashtu është një antar i forcave speciale. Home Rico, ç'a bune? Jack, do të ishte mirë nëse do të bëja një udhëtim me Riku në qytet. Ç'a thua më plak? Unë jam garues jo për të marrë nipin për ekskursion. Jo! Nuk mund të jetë vërtet. U sa bukur, qa makin e minë që shënë nga kjo? Ha? Ha? A të përgjem? Qelsat! Qelsat më plak! Qelsat? Mere! Ha?
Me pilotin e Hajrit nuk e mund dot askush këtë zemër në vogël. Çfarë po bën djalosh? Hey, nuk mund ta marrësh atë. Ti nuk i lejuar që ta ngasësh atë makinë. Të ka skadu patenta që ngon e çepës u burri dheut. Zot na ruaj çast po na shohin syt. Ndoshta unë jam ende në gjumë. Dhe ky është një makt besoj. Hej, çfarë po ndodh? Unë po humbas fuqi. Bëj mirë të marrë atë rrugën atje. Brooklyn! Haruka! Ej zemër, më fal që u vonova. Ala me dunaze paske për kohë të plagës. Ha? A ta provoj qik më Riko? Si e dje që ndodhesha këtu? Po ja për shëmbull, është një vend i bugur, ma ala me të gocash dhe me gjonat njëra gjonat bugra si në kohën tate. Ma Riko është i qik vonë për t'ja marrë legët mbrapsht. Më falo, Rigo, thjesht po tallesha. I qonë se ti kanë për të marru gozat mas teje. Sidomos goza që vdesin për burrat mlejnë mosh. Po se dia ka goza që duan burrat 150 vjeç. Ti ke të drejt, unë jam e i madhi dhe mosh. Jam i mjaftoshëm i madh për të gjetë një vajzë që të ketë më shumë tru se sa ti se nuk e di se çfarë bën me jetën. Po flet gabim, Rigo, ato nuk të jetin as qyrët më plak. Ja, shife, ato më duan mua sepse jam një super yll i garave F0 dhe mund ta vërtetoj këtë. Dhe si? Do të çojë në klubin më të papam New City. A ty do gjesh ala me t'gozash më Riko. Sonja dhe Zotrin dhe kryesat e të gjithë planetit, një garë legendare e vitit 2021 është gati duke filluar. Tani do të filloj raundi i eliminimit nga makinat e garueste. Në rregull pilot, ju e dini tashmë detyrën tuaj, ata djem duan të fitojnë çmimin e garës, dhe ne duhet të ndalojmë, kështu që varet nga ne për të ndaluar piratët hapësinorë që të mos fitojnë. Mos bëni ndonjë çmenduri, por fitoni garën. Çfarë do të thuash me çmenduri, ha? Do thotë që ti je çmendur, Wheeler. Ku të çon mushka mërçun që të më mundësh mua? Këtë do ta shohim, Jack. Pilotët po shkojnë drejt në stadium. Në momentin që makina do të shkojnë atje, gara do të fillojë. Pilotët janë në pozicionet e tyre, edhe po presin për sinjalin.
Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Qiri, gota. E? Përshëndetje, Jack. Do të kërcesh? Mos gjithë mua. Jo, me qetësi, vajza, me qetësi. Thjesht duroni vetëm pak. Do të dalë fare nga këtu. Mos u largo, Mariku. Mund ta gjejmë edhe një dashnore për ty. E di që do të jetë çike vështirë se jam unë këtu, po hajt më nëse. A je një garues tifo zeros? Mos gjithë mua. Le të kërcejmë bashkë. Më lini të ta nga këtu. Jo, Clara. Jo, keq për kokë plagës. Të reagim e kam pasur unë dikur kur isha i vogël. Nuk ja dole dot, Mariku? Si do t'ja dalësh mban të bësh pjesë e garave F0 kur nuk mund dot sa barbona? Unë nuk kam kohë për këtë. Ti kur nuk do t'garosh ashtu siç garoj unë. Dhe nuk e meriton kur një makinë si zogu i dragojt. Kur Gjodi ta marrë vesh të qaje, me siguri do ishtë dështagu i vitit. O plak, ku bëja gara me makina unë, ti i bje matës me lukë. Ama talesh te, pa ja me tashojmë se sa i zoti e. Ne do t'garojmë, një kunder një, dhe fituesi do t'marë zogun e dragojt. Ti nuk e shanë, dhe bugërosh. A i që arrini pari në vijën e bardë fiton garën, në regullë o Riko? Në regullë. Shiko këta, Mariko, jagu erdha. Ndoshta këtë gjendë duhet të testoja për pare për të rrimi. Me sa duket e paske marrur patentën pa forcat e tua, Wheeler. Over 10? Hë? Ik marrë spordhjak. Atëherë, me sa duket shoh që kjo garë nuk paska një pikë qëndrimi. Shumë bukur e nisë këtë makinë. Kjo është hera ime e parë në këtë makinë dhe në këtë pistë. Dhe më kapë pa përgatitur. E po ky ishte shansi yt. Unë dukem më mirë pas kësaj makine, Wheeler. Bën mirë ta rregullosh përpara se të ma japësh. Ishte një lojë e bukur, Rigo. Hajde se shifna. Huh.
Zoda? Nuk ka mundësi që ai të jetë gjallë. Fytyra e tij është ndryshe, por ajo e qeshur është e njëjtë. Ju të gjithë e dini situatën. Zoda dhe banda e tij janë shfaqur sërish. Na duhet të shkojmë në qytet dhe ta kapim atë sa më shpejt. A është rikthyer Willery? Po, ai po rregullon makinën e tij në sallon. Pse është aty ai? Çfarë ka ndodhur makinës? Unë po e mësoj se si të nisë makinën. Ai u përplas me shtyllë aty në rrugë edhe ai më tha: "Merre më Jackson, si a them fare për këtë sport." Mendoj se po të merrti motor pisash do e niste më mirë. Mendoj edhe një herë, Jack. Ha? Do të vi me ju dhe do të nis makinën Zogu i Dragojt. Jo, Wheeler, ne kemi një bast bashk. Basti ka përfunduar. Amariko se po tallesha, haj se flasim më. Që mos ta përsëris më dema, lëvizni që këtej tani. Kjo ishte dita që u bashkova me ekipin F-Zero. Dhe kjo ishte dita ku ardhmja ime filloi. Dhe i shpejt. Rik, përse akoma për e mban veten, jepi tani. Nëse makina e Zogu i Dragojt ka me shumë voqi, ai mund t'ja kaloj e Gjekut shumë let. Rik, mundësia jote e vetme për ta mundur atë është tani. E di këtë, Jody, shikoj e pa këtë. Ha, qkemi Gjek. Si të do kjo, Jody, sa pa e kalova shumë shpejt atë. Çare, rapi a nisi kë. Edhe një përplasje tjetër, ndoshta ai nuk është kaq i mirë për policinë galaktike. Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Mjaft ma të klash. Mua me duhet që ta regulloj Zogun e Dragojt. Po mos u zemëro me mua vetëm se Jody i dha vëmendje Rikut. E kujti plasi për atë. Unë nuk e di se çfarë është shikon tek ai barboni që s'di çfarë bën me jetën. Askush nuk e di se çfarë jo pa tek ty, por ti ishit një amator rruge, dhe ajo prap shikoi diçka. Dhe të dha ty një mundësi që ta provosh vetën tënde. Jody edhe ty të pëlqen dhe duhet që të sillesh mirë me Rikun, edhe pastaj ajo do të ta vërë syrin ty. A, do me thonë këshuna qënga? Mas ma thuj mu mërë plak! Emergence, emergence, zoti Tanaka ka këthirur Jody në zyrën e ti. Nëse Tanaka ka për ta zbuluar për aksidentin, s'ka për të qënë mirë për Jody. Falë Rick Wheelerit, Jody mund të pushot nga forcat policore. Unë po nervozohen pak, Jody. Shefat po pyesin se qëfar ti po mendoje për atë dhe pse. Ndoshta ne duhet ta largojmë me qetësi Willerin para sa ai të dëgjojë për Crashin.
në asnjë mënyrë. Wilneri po ja del për bukuri, ai thjesht ka nevojë për më shumë kohë. Ne kemi nevojë për dikë që ka aftësitë e tij për policinë. Ndoshta po, por un kam gjëra të tjera që të shqetësohem. Nëse kjo na kthehet, shefi ka për të çmendur. Atij do t'i duhet që të pushoj dikë dhe për sa kohë jam në krye. Nëse shefi dëshiron që të pushoj dikë, ai mund të më pushoj mua. Ajo ishte shumë guximtare nga ana jote, Jody. Do të ishte lehtësim nëse më pushon nga puna. A mos the e pushuar? Jody, çfarë të ndodhi aty? Asgjë që juve të dyve ju intereson. Ma sillni Willerin në dhomën e konferencës. Ti që dini, kriminalet kanë gjetur vende kapitale për krime që i kanë vendosur në përzbatime. Ne dikur i qonrim të burgosurit në planetin Alcatraz. Dhe burgjet e Alcatrazit supozoheshen të ishin paratisje. Por 5 vite më par, hijet e zneza pushtuan burgjet dhe kamerat e sigurisë e rekorduan ngjarjen. Ai e shoku ju t'i vjetën Zoda. Ia në zezë dhe të tjere të rinjallën dhe ndryshuan famin e ti. Tani Zoda është një nga më të mirët e ekipit të ti. Dhe është një organizat që quhet Milionat e Errësirës. Qëllimi tyre është t'a pushtojnë të gjithë universin. Por si ata mund t'a bëjnë këtë? Ata kanë zgjeruar aktivitetin e tyre duke fituar çmime të mëdha parash në përgarat F0. Misioni ynë është të ndalojë milionat e errësirës duke i mundur ato në këto gara. Hera e fundit që ti dhe Zoda u takuat përfundove në koma. Ndoshta ke mundur tani, por nuk do të kesh fat herën tjetër. Vazhdo stërvitjen. Ata mund stërviten vetëm një herë, por ai nuk ka atë se çfarë duhet që të jetë një pilot i vërtet. Se jo, Jody t'i japën një mundësi Rikut, edhe ne do t'ja japim po ashtu. Vetëm nëse ai nuk mund ta ndezë atë duke marrë vetëm pak shpejtësi, ai nuk ka ndonjë mundësi tjetër. Pse nuk shkon më mirë që të flesh dhe lëra garimin profesionistëve? Mos u largo kaq i zemruar më Riko, thjesht ik fare më mirë. E dija që ishte një dështak. Ndoshta Gjegu ka të drejtë. Mirëmëngjesi, Rik. Mirëmëngjesi, Bert. Më dukesh i lodhur. Si thua për një kafe? Faleminderit. Ma bën një kafe me çumësh të ftohtë. Ky qytet është një vend i vështirë për të jetuar, edhe më i vështirë ku jetoja dikur. Sa kohë ka që kur ke jetuar këtu, Rik? 150 vite më parë. 100? Kush mendon se do të fitoj? Gjeku sigurisht. Ai është më i miri. Ai është i bukur, por ka bilet më simpatik se ai. Më falni. A mos po flisni një për Jack Levin? Po, për këtë tjetër. A nuk është ai i bukur? Ti nuk je një pilot F0, apo jo? E po, unë kam pas bërë disa gara parë ca kohësh, por jo shumë këtë kohë. Ka shumë pilot të tjerë që duan të garojnë, por garat F0 kërkon edhe më shumë aftësi. Ky sport nuk është as pak i lehtë. Po, e di. Ne të gjithë do të marrim autobusin që të shikojmë garën F0 në planetin Ik të nesër. A dëshiron që të vish me ne? Ti po merr një autobus për në një planet tjetër? Edhe un kam për të qenë te gara dhe ti duhet të vish. Dhe ti je një fan i F0-s gjithashtu? Sigurisht. Gjërat vijnë tepër nga dal deri këtu. Por që sa herë që më duhet të marr pushim, u shkoj në një garë F0. Gjithashtu, nëse flasim për një pilot i mirë, është Pajkoi me makinën Pajkoi blu. Ai është kapiteni Pajkoi dhe makina e tij Pajkoi blu aty. I do që të jesh në një garë F0 gjithashtu si një pilot, Berti? Po, kam qenë dikur, por kur po stërvitesha, unë nuk plagosha shumë rënd. Çfarë ndodhi? E po, unë e kuptova që të kaloj atë turnin, më deshe të shtoje shpejtësin pak më shumë dhe më bë kontrolë. Ma
Makinat e kohës së sotshme kanë kontroll automatik dhe janë ekstrem. Pra, do të thënë që ti nuk ke nevojë që të paraqalosh siç ke bërë më parë. Pas asaj, mund të them që mu më interesin dhe nuk u ktheva më kurrë. Por unë nuk mund t'ja dal me këta pilotët e rinj, prapse prap. Ata janë të fortë dhe disa nga ata janë shumë të këqij. Gjërat kanë ndryshuar. Atje ka edhe disa tim shumë të këqij këto ditë. Dhe ata duan vetëm para. Jenë vërtet të shiroj që ti jetë diku shumë i fortë që ti ndaloj këta keqbërës dhe ti largoj ma ta nga garat për zero për gjithmonë. Gara jonë e radhës do t'jetë në planetin Ninte dhe rruga do t'jetë si numri 8 dhe pjesa më rrezikshme do t'jetë ai rreth i aty. Kjo nuk do t'jetë lehtë. Disa nga ekipi hijet e Zeza kanë pilotët më të mirë që të përballesh dhe ata nuk luajnë me drejtësi. Por ne nuk mund t'i lejojmë ata që të fitojnë më shumë para dhe çmime. Prandaj le të shkojmë atje dhe të fitojmë. Unë dua të garoj gjithashtu, Jody. Kjo është shumë e rrezikshme, Rik. Ti akoma nuk je gati. Jepi kohë. Pa nga pak ke për të mësuar me këtë gjë, Rik. Duhet që të kesh durim, Rik. Unë e di të çfarë bërë gabim, dhe unë nuk kam për të bërë të njëjtin gabim përsëri. Unë mendoj që ti duhet na lësh të qetë. Mua nuk më intereson se çfarë ti mendon. Vetëm mendimi i Jodit llogaritet këtu. Ngjoj çik Wheeler. Jody, ti duhet të më lësh të garoj. Jo, nuk të lejoj. Ti ke për çën gati kur unë të them që je gati. Po nëse unë mendoj. Nëse unë mendoj që kjo çështje u mbyll. Jody është lideria këtu. Çfarëdo që të thotë ajo shkon për të gjithë, edhe për ty. Në rregull, le të shkojmë. Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Unë nuk mund ta besoj që po shkoj në një garë të zero në planetin Ninte. Nuk ka për të qenë as pak e njëjta si garat që kam parë në televizor. Unë jam ta ndjej energjinë e motorëve dhe turmën plot emocione,
dhe atë moment kur të gjithë garuesit të nisen në një dhe makina të garojnë nëpër stadium. Dhe kur ato të ndërohen me gravitetin, me di po pres. Vëmendje të gjitha njësi, disa garues rrugësh po sulmojnë një autobus lokal që po vjen nga portat e qytetit. Ata ndodhen në autostradën Gama D4 dhe tek rreth. Përgjigjuni shpejt. A nuk do që ta shohim? Jo, nuk është puna jonë. Le t'u lëm policisë të vendit që të merren me ata. Ndoshta duhet unë ta shikoj. Jo. Prioriteti ynë është gara, Jack. Ne erdhëm këtu që të bëjmë punën, që ta fitojmë këtë garë. Vetëm kjo ka rëndësi. Kjo është festa jonë! Tani nuk kam më policë. Dhe një tjetër e shkatroj. Shikon, brapa! Unë jam policë i qytetit. Hedh një armë dhe dili jashtë nga makinat. Hej, është ai djali që takuam në shtëpinë e Fajkojt. Koha për një gjuajtje praktike. Dhe një goditje. Bukur tani, kapiten Fajkoj për sëri. Kapiteni Fajkoj! Unë adhuroj atë! Ne më mirë të mos nga të rojemi me atë. Let largohemi, quna! Faleminderit, kapiteni Fajkoj, ne të duam. Do të shihemi në garë. Sigurisht që po. Po bën! Të më falis, Jody! Mua me duhet që ta bëj këtë! Provoj e që një dështak! Ti nuk mund të para kalosh rrugën, si që ka qenë dikur. Il duhet që ta bëj këtë! Il duhet! Ai është Riku, ai është në krye. E po ja ku është djaloshi Riki. Por ja ku po vjen kapiteni Fajkoj.
Keni kujdes Djema. Oh jo. Jack. Jack, a je mirë? Unë e paqë me Wheeler. Tisa po gëthyre një urdhër nga forcat policore. Jack, unë doshta mund ta kishte fituar atë garë. Tani shikoj atë. E, po faktikisht kjo është e vërteta. Ai ndoshta mund ta kishte fituar. Unë kam vendosur një nga ato tek makina e zogut të dragojt. Kjo ul nisjen e makinës gjithashtu. E, po jo dhaq, por sa të duash. Ja përse t'ju përplasit tek praktika e ditës së kaluar. Ishte thjesht një rreng, shumë qesharake në fakt. Unë mendoj që nuk është as pak për të qeshur. Budala! Ej, kjo nuk është e drejtë, Rick. Ti nuk mund ta godasësh dikë kur është i plagosur. Ai e meritoi atë prapse prap. Unë nuk mendoj që Riku duhet ta godisë atë në fakt. Por megjithatë, Jacku bëri diçka që mund ta arçonte Riku në një rrezik të madh. Ose e tha ai që akoma s'e ka bërë. Leni, kam parë të gjitha garat e tua. Ti je piloti më i bukur në të gjithë garat F-Zero. Jo, nuk e di për ata. Mund të jetë dikush tjetër në univers që është më i bukur se sa unë. E po. Me sa shoh ti po qetësohesh këtu, Jack. Kjo ishte një surprizë. Ti je personi i fundit që nuk e prisja të shihja. Si e ke këmbën? Shumë mirë. Thjesht disa kocka të thyera. Jack, a mos e përplaset ti atë pilotin tjetër që mos të godiste Rikun që ai të fitonte? Në asnjë mënyrë, Jody. Unë thjesht nuk doja që kapiteni Fajkoi të fitonte. Plus që unë ta thash që unë kam sabotuar makinën e Wheelerit. Ajo gjë është për energjinë, Jack. Ti gënjeve që ta nxjerrë Wheelerin nga telashe. Hë? Faleminderit që ke rritur vetbesimin e ti, Jack. Unë për pak sa nuk rash atje. Hajt me kismet herën tjetër. Hej, më fal. Unë jam Lucy Liberty. Dhe unë sa po kam bërë një zgjedhje të madhe në jetën time. Jam e sigurt, dua të bashkohem me ju. Orbita e planetit Koto është shumë afër diellit dhe thonë që rrugët janë shumë të nxehta sa një lumë prej llave. Po si supozohet në flakë që ne të garojmë kur makinat tona mund digjen? Makinat F-Zero janë të forta, Jody, por jo dash rezistente. Flashi ka të drejtë. Pasojat e një shpërthimi mund të jenë katastrofike. Unë kam shqetësime të tjera, Jody. Po edhe unë këtë mendova. Kemi bukuroshe Barbie atje. Qetësoni njerëz. Ne po analizojmë të gjitha aspektet që t'ju japin përgjigje të gjitha shqetësimeve tuaja dhe të krijojmë një garë strategjike. Kemi zbuluar që duhet të kalibrojmë motorët plazma për dalje dhe të kontrollojmë shpejtësinë. Sigurohuni që të qëndroni në zonën e gjelbër që të shkoni në radhën e fundit. Pastaj mbajini frenat kur të arrini vijën e finishit. Dhe unë kontrollova të gjithë bendet për nisje përforcuese për ju dhe i kalova të dhënat nga testi që bëra tek makina tuaja. Unë duaj që të prezentoj juve me Lucy Liberty. Ajo ka për të punuar në garazh si një trajnuese klash. Unë nuk kam kohë që të stërvis njerëzit. Mos u shqetëso. Unë i mësoj gjërat shumë shpejt.
Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Dik vetëm para se të nisësh garën. Rik, ne ende duhet që të gjejmë diçka për zokun e dërgojt për motin e nxehtë. Mos e lodh atë shumë makinën. Jam dakord. Nëse ai e kalon shumë shpejt atë zonë, pjesa e ftojjes nuk ka për të punuar siç duhet që ta mbajë motorin në gjendje të mirë, doktor. Ti po bën gjasë një mekanike që ta di. Nëse i ti më regu me doktor Klashin këtu Lucy, atër i më regu dhe me mu. Ndo është ta unë edhe ti du t'pim në i kafe ke blogu bashk. Rovë shë Gjek. Po jo, felem diri. Po t'ja ke t'gju për mua? E. Dikush për ndjek Rikun dhe nuk mund t'a identifikoj e të makin. A je i sigur? Po lejme se ka kap në i gos ke blogu e. Unë quen Faba, tani skanoja të makin për para meje. A ishtë piloti që për pak mundi kapiten Fajkojnë. Kur unë të parakaloj, kam për të shkatruar atë. Mas bëj asgjë akoma, deri sa gara të filloj. Në ata mënyrë, ne do të bëjmë si kur të jetë një aksident pa dashje. Mere, ndoshta ka për të ndihmuar. Faleminderit. Asgjë. Gara ishte pak sa eftot, nuk ishte dhashe nxehtë se sa unë. Ti do kesh probleme që të ma kalosh mua këtu, Wheeler, por gjithsesi ti je një dështak. Në rregull, Rick, unë mbarova me ndryshimet tek makina jote. A je gati për testimin e fundit? Po... Rick! Ti vërtet ecën shumë, ti duhet ta marrësh me nga dalë që të mos të lodhesh derisa kompeticioni të filloj. Ti duhet të ruash energjit për garën. Unë jam mirë, thjesht me do një pushimi shkurtër. Kam bërë një garë testimi dhe mundëm që ta shikojnë makinën e zogu dragua për Rikun. Në asnjë mënyrë, ti nuk e ke eksperiencën që të ngathësh makinën time. Hej! Prit! Jesh duhet të përqendrohesh, Lucy. Çdo gjë ka për të shkuar mirë. Lucy! Mos shko! Wow, Rik! Unë asnjëherë nuk kam nisur një makinë kaq të fortë. Ajo voglusha Lucy vërtet që nga një vajstrime. Lucy, unë jam Riku dhe tani ndihem më mirë. Ktheu këtu dhe më lejo që ta mbaroj testimin. Ajo ka fikur sinjalin dhe ne nuk mund ta marrim dot. Unë e dija që ajo do t'u fuste në të lashe që në momentin kur e pash. Unë do t'ju tregoj atyre që mund të pilotoj çdo makinë të zero në çdo pistë. Ka kaluar shumë kohë që kur çdo pilot ka fituar këtë garë ose që ja doli që të shkonte deri në vijën e finishit. Rruga është shumë intensive dhe i bën makinat F0 që t'ju bie fuqia. Siç ju mund ta shihni, disa pilot kanë probleme që t'i kalojnë edhe vetë garat e testimit. Kur këto ecin shumë shpejt, këto gjëra nuk janë të lehta për t'i kontrolluar. Shiko se kush që ka kësyr. Zoda më tha që mos të shkatruaj atë ende, por unë mund të arktoj pak. Me sa duket, dikush dëshiro që të sfidoj zogun në dragoj. Rregull, le të shikojmë rezultatet e mia. Shihemi më vonë. Prit pak, o kjo kushe. Unë nuk mund të lejo të që të fitoj.
A? Shiko rrugën, ore. Ai piloti me makinën blu po mundohet që ta ngatroj Lucin komplet nga rruga. Dikush duhet që ta ndaloj këtë. Unë kam për të shkuar. Prit pak. Ky qen ka komplet i çmendur. Dhe në mendoj që mundësia ime është që ta parakaloj këtë palaco. A, duhet që të kem kujdes ose motori ka për të prishur. Të lutem nga ndalëso, Lucy. Nuk jasht një mënyrë që të ngasësh mirë zogun e dragojt me atë lloj shpejtësie. Po jo nuk me të gjonë të të mua. Ndoshta duhet të ndaloj. Unë supozohet që ta testoj makinën e Rikut. Por kjo është një mundësi që ta provoj veten time. Nëse unë dua që të bëjmë një antare e policisë galaktike, këtë kam për ta bërë. Dhe dua që të zbuloj nëse kam atë gjë që duhet. Që në është rrezikshme për atë shpejtësi. Lucy! Zgjohu, Lucy! Mirë se erdhe përsëri, Trazovace! Më tha që e mora zogun e dragojti. Unë thjesht doja të bëja gjithçka që mundja dhe të tregoja se mund të isha pjesë e forcave policore. E di, është në rregull, Lucy. Por zogu i dragojt është të bërë si mos më keq për karën e së nesër mes. Usa për digjova se qëfar ndodhi, Wheeler. Unë nuk duat e di se sa e talentuar je. Nëse ti nuk mund të përballosh makinën tënde, ti je komplet i padobishëm për policinë galaktike. Mos ja vër fajin Rikut, është faji im. Shiko punën tënde ose ke për të dalë nga treni i yt. Më falni. Dhe unë gjithashtu. Ti nuk mund të futesh në garë me një makinë të shkatruar. Ne sapo u takuam me kryuasit e garës, edhe ata na kanë dhënë listën e pilotëve zyrtar për nesër. Zoda ka për të qenë në atë garë. Hë? Ti mund ta mposhtësh Zodën, por tani nuk e për ta pasur atë mundësi. Kjo nuk mund që të ndodhë. Unë duhet që të gjenj një mënyrë që të ndaloj atë budala! Zoda, ne nuk kemi nevojë për një garë. Eja dhe lufto. Ai është diku këtu. Hey Zoda! Hë? Zoda! Ori, qetëso buri dhe o, jo, mos u çmende më plak çetëso më. Nëse ti do ta luftosh atë në këtë mënyrë, ti ke për të futur sërish në kopa më plak. Mënyra vetme që ta kapim atë është vetëm te gara. Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi.
Nëse unë nuk do ta kisha ndaluar, ai për pak do t'u përplaste. Pyes veten pse ai nuk erdhi për drek. Unë mendoj se ai thjesht ka shkuar për esje dhe të qetësohet pak. Sigurisht në atë lloj situate ku është ai do të jetë kaq e lehtë apo jo? Jody. Clashi dhe Lucy nuk janë këtu gjithashtu. Unë e di se ku janë ata. Mos më thuaj që po rregullojnë zogun e dragojt. Zoda. A i është diku në këtë planet dhe në një mënyrë apo një tjetër, unë duhet që ta ndaloj. Unë po mundohem që ta rregulloj makinën e Rikut para garës. Por si mund ta përfundosh punën në kohë, edhe nëse ti qëndron gjithë natën zgjuar? Është e pamundur, por vetëm gjë që mund të bëj është ta provoj. Por që ne mund t'ja dalim nëse punojmë së bashku! Po! Lucy, më sjell pankatësin e shpejtësisë! Sigurisht! Unë mund t'ju ndihmoj gjithashtu! Faleminderit shumë! Të më falësh që ta shkatërrova makinën! Nuk ka gjë, Lucy! Edhe unë vetë të kisha bërë të njëjtën gjë siç bëre ti! Ha! Po ne tjerët pës naftoj kush në fest më. Jody. Të lutem baj nerva. Jody mos. Me sa duke ti dhe Clashi keni nevoj për gjithë ndihmën e mundshme. Le ta kthejmë këtë yllin e vogël për sërinje. Nuk ka shumë kohë. Tani të gjithë duan që të bën mekanik! Zoda, ti mund të fillosh duke numëruar paratë të çmimit. Piloti i re ishte armike, por unë ja rregullova qefin. Ne kujton se të mundesh një pilot ka për të më zgjidhur hallet e mia? Ata kanë një skuadër të madhe që po punojnë kundër meje. Ata po fitojnë gara dhe çmime parash të mëdha. Unë dua që ti shkatërrosh ata një nga një. Dhe siguroj që ata nuk kanë për të garuar më kurrë. Kënaqësia ime. Nesër është gara dhe sigurisht që kemi për ta djegur fare. Dhe nëse ndonjë pilot do të mundohet të ta kaloj, unë kam për t'u marrë me të dhe ti shkatroj fare. Ka diçka që nuk shkon me makinën tënde. Ha? Unë mundova që ta rregulloja sadopak Zoda, por disa lloje pjecësh janë të vështira për t'i gjetur. Baba, unë nuk i dua pilotët e pavlerë. Tani ne kemi shumë pjesë të tjera. Zogu i dragojt është gati për nisje! Tani është edhe më e fuqishme se sa më parë. Ti dhe Clashi keni bërë një punë të mirë. Ju duhet që të jeni krenar. Faleminderit që të gjithëve. Ne nuk mund ta bënim këtë pandimën tuaj. Në rregull skuadra, ne kemi një ditë të rëndësishme nesër. Tani që ti ke marrë përsëri Zogun e dragojt, unë e di që ti ke për ta mundur Zotën. Nëse nuk e ke marrë vesh akoma, edhe unë kam për të garuar në atë garë gjithashtu. Unë do të bëj ti po që të dalësh i dyti. A nuk supozohet kjo që the të ishte e para? Ja ku është? Në rregull. Zoda po garon në makinën me numër 13. Mos e lejo atë që të fitojë ato para. Ju uroj fat të mbarë. Faleminderit Jody. Unë do të bëj më të mirën. Ne kemi nevojë më shumë se sa fati. Kjo rrugë është jashtëzakonisht e rrezikshme dhe vetëm një pilot i vogël nuk mund ta manovrojë këtë. Kështu që keni kujdes. Që të gjithë mendojnë se kjo është një garë midis Zodës dhe Rikut, por unë kam për t'i surprizuar që të gjithë. Unë do të jemi parë në vijën e finishit. Ti kujdes Zoda. Nuk ka për të bërë çfarëdo lloj gjëje që të ndaloj ty. Ja ku po vi! Koha për pak më shumë shpejtësi! Treqin, duhet që dhe ne ta bëjmë këtë që të mundemi të arrim të Zoda!
Unë nuk mund ta kap dot atë. Zogu i dërgojt po ecën dhe me shumë nga dashën e parë. I qka nuk shkon me zogun e dërgojt, po ngejnë shumë brapa. Vazhdo shiko, kjo ka për të qenë një surprizë, apo nuk është kështu Lucy? Këtë drejt. Motorët e mi po nxehen shumë, më duhet ta qetësoj pak ose makina ka për të shpërthyer si një vulkan. Unë do të mësoj Zoda që mos të ngatrohesh me Jack Levin. Motorët e makinës së ti janë në një nivel rreziku. Ai duhet ta qetësoj motorin sa më shpejt. Erdhi koha që unë t'ja kaloj. Hej, largohu! U munda, është i gjithi fajyt, Rik. Mu nuk kam me dhaq më qi, sa kam pasur dikur. Qfar i ke bërë zogu të dragojit? Te gara i testimi i që bërë atje, kur are që zogu i dragojit ishte shumë i vështirë që ta kontrolojë në shpejtësi maksimale. Jap se u përplasë. Zogu i dragojit është shumë i vështirë që të kontrolojët dhe në gjende normale, por dhe kjo ka për ta bërë më keq. Pra unë ula funksionin e presionit që motorët të kenë më shumë fokus të sistemi. Më duhet që t'ja ulja fuqin. Por Riku ka më shumë kontrol tek makina e tij tani. Dhe që të ty pranuam që është më rëndësishme që të jetë me praktikës e sa fitimi i garës. A unë nuk e kuptoj se si ai po ja del mban me mua. Nuk ka asnjë mënyrë që unë ta lejoj zotin të fitoj këtë herë. Çfarë? Motorët e mia shumë të nxehta, unë duhet që ta ngatëlsoj pak. Tani është mundësia ime. Hej, prit! Kjo është për trikët e tuaj idiotët që i bërën Jackut. Hej, prit! A ishtë duke garuar shumë afër meje. Faleminder që më shoqërove mua, por tani është rradha jote që të luajmë duke ndjekur liderin. Në rregull, unë ndoshta nuk kam makinën më të fortë, por shpejtësia ime më jep mua një avantazh në këtë kompeticion. U bëmë të vërtet një kohë gjatë që nuk kemi parë, Wheeler! Zoda, unë kam pritë 150 vite! Për këta! Shemi përsëri në garë në radhës dështak! Prit! Zoda! Zoda! Lucy Liberty, a mos jam sërish në telashe? A mos do të thot kjo? Kur ti ta vendosësh atë, ti s'do të jesh më një trajnuese. Ne do të ofrojmë të mundësinë që të bësh një antar e re e forcave policore. Lucy, tani e ke ti në dorë që të zgjedhësh. A je gati që të rrezikosh jetën bashkë me ekipin tonë të policisë që të ndalojmë organizatat e hijes së zezë dhe milionat e errësirës? Kjo është punë me rrezik dhe ne kuptojmë se ti zgjedh që të largohesh. Por nëse pranon këtë, ne do t'jemi kënaqë që t'kemi ty në ekipin tonë. Ju premtoj që nuk ka për t'ju zhgënjyer. Mirëseri dhe Lucy në ekipin e forcave policore! Të shkoni, zoti Wheeler? Dua të shkoj në planetin Quantion. Planeti Quantion po merr drejtimin në grupin e 16.
ju lutem merrni në konsiderat për alarmimin ton. Planeti Quantum ka ndaluar shumë vende për shkak të problemeve me kriminalitetin. Keni dëshirë që të vazhdoni? Me qoha atje. Generatori është në proces pune. Për djepsimi të 16 u aktivizuar. Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planetet të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Bogur, bogur, me doga si vetërat të parë. I kam parë këta postat e kriminelve të shumë kërkuar. Unë duhet ja filloj nga këtu. Dogu një vend i mirë për të ngrënë, ditë shka si fillim. Më duke të rëshkiti nga dora kjo më plak. Më hapni rrugën. Ai djali duhet ta shoh rrugën kur ecën. Më falni. Ai do kërkoj dikë. Gjithashtu dhe unë. Samurai Goro. Hë? Shiko ka të duash, për nuk do t'a gjesh kur, Goro! Më beson që do t'a gjej! A i s'ka ku të shkoj për të saj që bëri! Para disa ditesh, një transportues po të rëzote diçka me shumë rëndësi. Por Goro, bashkë me piratët e ti, e sulmuan. I ishte një formë i shpejt, sa që edhe vetë sigurimi transportuesve nuk ishte shansë t'a ku të sulmoni. Dhe Goro u fut brenda, e dha një joftim. Unë tashmë kërkoj që të më dorëzoni të gjitha materialet tuaja më njëherë. Do të jetë një gabim fatal nëse refuzoni. Goro ishte i sëmurë pas parave dhe gjërave për ari. Por banda e tij vodi çdo gjë në transportimin e atyre gjërave. Duke përfshirë këto dhe një ilaç të rrallë që i duhej një djali për të mbijetuar. Çka nuk është e gjitha. Dhe unaza ime ishte në atë transportues gjithashtu. Kujt i plasi për unazën? Jeta e djalit është në pikë kritike. Por atë unazë kam nga gjyshja. Djali joni nevojitet ai ilaç. Ai nuk mund të jetojë për shumë gjatë atë. Ai ilaç është bërë nga një fabrikë kualifikuar dhe është dashur muaj për ta krijuar. Ne duhet ta gjim. Djali duhet ta marrë këtë ilaç brenda 3 ditëve ose përndryshe nuk ka shpresa për të. 3 ditë. Nuk duhet të humbas kohë. Nëse nuk nxitojmë, kur nuk do ta marr unazën time? Hë? Unaza ime, ajo që vodi Goro. Prindrit e mi më kanë dhënë shumë gjëra të kushtueshme, por ajo që më intereson është ajo unazë. Do t'i jap të gjithë gjërat me vlerë nëse ma kthen atë unazë. Është shumë e rëndësishme për mua. Kam frikë se nuk të ndihmoj dot fëmi. Me to ta marr atë ilaç përpara se të jetë tepër vonë. Ej, vogëlushe. A? Nëse do vërtet të shoh samurajin Goro. Ta çojmë ne tek ai. Oh, me të vërtet? Po kërkoj dikë me emrin Samurai Goro. S'ma do mendja mërqën se ekziston ky person.
Samurai Goro. Samurai kushere? Pa e ke par gjë Samurai Goro? Unë isho atë, e ishtë imbyllur brenda në thellësinë e rësirës. A i është një fantazme. Ah, kjo që është ishte pa shpres. Unë kam lajme të këqia. Vizita jote po i vjen fundi, vla. Nuk më do mendja se arrita kësaj pike. A do të qëndrosh? A ke nëj problem që sheva shumërcion? Mas gjitha të relevizive që ke për tërë tani nuk do t'jesht në gjendja së televizive. Zitoni, unë e kam nga kjo anë dhe ju shkoni në qoshe të vendet burra! Unë nuk po luaj lojra, dhe thuaj se ku ndodhet Goro! Le t'i japim fundin! Ah, prit aty! Nuk ishte as pa keq. Jemi të vërtetë i zotë jam atë shpat. Faleminderit, ta kam borx. Unë dëgjova se po kërkoje për samurajin Goro. Unë e di se ku mund ta gjejmë. Më udhë zonën një drejtim. Le të presim pak Jack. Ne nuk mund t'i humbasim atë hajdutë të pavlerë. Po pra, ku do dalësh me këtë ti? Dua të them që bëj më shumë se sa riparimet. Unë e bëj dy fish më të shpejt. Me plusin që tregon me nisin e tanishme! Limo se knaqe, unë tha që ta hapi u buri dheu, dhjo t'ja bëje naftën! Musë shetë somër, Jack, se regulloju! Do e shojmë si do e regullosh, ose për ndryshë u pushove nga puna! Ku është Riku? Riku s'ka qenë këtu që në mëngjes. A i kishtë një punë personale, por do t'kthejt shumë shpejt. Jo, nuk besoj. A ka ndonjë gjë që ne nuk e dim? E po... Të lutem më trego se ku është ai? Është një urdhër! A i këpa shkuar në planetin Quantion për të gjetur Samurai Goron. Ku ka shkuar ai? New City nuk ishte zgjidhje tjetër. Nëse e di, unë dhe Riku shkuam për të vizituar një djalë me emrin Tim në spital. Mamaja e ti naftoj sepse ai është i tifoz i garave të Rikut dhe makinës së zogu i dragojit. Ajo tha se Timi i brohoriste shumë, pavarësisht sa i sëmur ishte. Vetëm ta shikoje se sa i gëzuar ishte kur i dhash një makinë lodhër të garave të zero. Mamaja ati na tha se ishte dhurata më e bukur prej kaq shumë kohësh. Ja vlen të ky udhtim, vetëm që të shohësh buzëqeshjen në fytyrën e tij. Erik, kur unë të rritem, mund duhet të bëjmë një pilot i garave for zero fiksi ty. Kur po largoheshim nga dhoma, mamaja e Timit na tha për çështjen e ilaçit të humbur. Prit pak. Unë do ta marr disi atë ilaç tim. Vetëm prit pak. Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planetet të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi.
Wheeler! Wheeler! Hë? Kemi shoqëri. Është banda e Goros. Le të shkojmë. Jo kaq shpejt. Ne duhet të veprojmë me kujdes. Këta mund të jenë krimbat e Goros, por janë shumë të rrezikshëm, kështu që më ndiq mua. Mos u shqetëso, unë e di se si të merrem me këta kriminalë të fllihur. Kjo është e pavlerë. Unë u bashkova që të vjedh gjëra ari, jo pagu me fara. Nuk kemi zgjidhje tjetër. Ne duhet që ta bëjmë këtë vetëm prej vajzës që të marrim atë që dua. Është e fakti që një band si ne të intrigojt vetëm nga një vajzë vogël. Kusht të pyetim, ajo vajzë do të na japë një mal me para nëse ne ja japim unazën që i kemi vjedhur. Është më me vlerë ajo që duam sepse do të na bëjë të gjithëve të pasur. Në rregull, por ajo kokboshja ka tepruar shumë me këtë muhabet. Këto janë të shishme. Le t'i fusim brenda dhe të nisemi djema. Është me të vërtet e çuditshme. Unë kur nuk kam parë një vajzë si ajo. Kjo ishte sisme. Të pakën herën tjetër më lajmëro burri dhe ose për ndryshe ta flasa kokën këtë xhami. E, shiko, po na ndjek një makinë F0-je. Më lër ta shoh. Zmalloje pak. Është ai djali që takuam sot në lokal. Dhe është një tjetër makinë me të. Edhe këtë tipin e pash sot ka i lokali që ishim. Bëj mirë që t'i sulmojmë ata. Hej, dëgjoni, gjuajeni atyre makinave që po na ndjekin nga pas. O, nuk mund t'a lëviz këtë gjë, sepse është goxha e ndryshkuar. Në rregull, bani mirë të hapni zjarr. Me sa duket na zbuluan. Ti është mbaj qëndrim. Po çat dreqin po ndos mbrapa. Nuk di se çfarë kjo goc. Mua më vjen keq për unë ndjem. Pak sa e trullosur kam ngrën shumë fruta. Gadal qo kur të marrësh atë kthes. Po mbajsim kontrolin! Ma erdi një ide. Kjo do të jetë lëvizja e radhës. Besoj se keni më shumë nevojë për praktikë. Shko në anën tjetër. Ha! Dukesh me të vërtetë që i zoti. Tani është e qartë. Duket se ata kanë shumë përforcime. Çfarë nuk shkon? Ma duket se tani u futën te lashëve. Gjeto dhe bëj diçka më njëherë. O vë, mos mendosi jam këtu dhe kam të lit këtë. Ai është kundrejt nesh dhe ky djalë na ka në shenjestër. Bëj një qka sa më shpejt nëse do të jetosh me gjatë. Mere me nga dalë, Rik. Ata na duen që të na dërgojnë të Goro. Bëj kujtet! Nuk po shoj dojt! Theu me njerë pas që mos të dëmtosh, Wheeler! Te lashe... Duroni dhe pak, quna, ja ku po vim ne. Atëherë, shiko se kush na erdhën. Jeni nga të ruar me ekipin e gabuar. Dhe tani do t'ju jap punë.
Jeni ngatëruar me ekipin e gabuar dhe tani do t'ju jap fund. E pata të tipin? Kjo ishte e frikshme! Ai është i frikshëm? Hehe, por ama nuk është ende fundi. Po, le ta bëjmë! Ai po na sulmon, bëj kujdes! Eh? Ai e mirë, djalosh? Po, unë jam mirë. Po si do t'ja bëjmë që të shkojmë tek Goro tani? Këta të dy do të ishin shumë të lumtur nëse do të na ndihmojnë apo jo. Ndoshta edhe ndër gjithashtu. Samurai Goro, ju me të vërtet keni ruajtur sendet e mia prej Ari dhe unazën time? Supozoj që mos t'i ruaja, por ti je një vajzë dashur me Hieshi dhe un jam një mik sentimental. Se mund t'i them jo? Ti mund të shkosh në anije dhe të marrësh ato që do dhe të në japësh gjërat e premtuara me vlerë. Sigurisht, dhe ju do ma jepni unazën? Sigurisht. Miromichi! Miromichi, ne jemi në të lashe. Sa herë të kam thënë që mos të më thrasësh kur me ato emër në publik, mora vesh? Ndova se emri juaj ishte Samurai Goro. E po, në fakt është, por miqtë e mi më thrasin Miromichi, është një lloj pseudonimi. Më pëlqen më shumë Samurai Goro. Të shkon më shumë. Kjo mbledhje është private! Se po na ndihni këtu? Ne duam një gjë që keni vjedhur! Vërtet, dhe çfarë është kjo? Ishin disa ilaçe brenda transportuesit që ke grabitur. Ilaçe të cilat i shpëtojnë jetën atij djalit të vogël. Me keqardhje ta them, por tani janë zhdukur. Duhet të shohim një pjesë të vendit gjithashtu. Gjëja e duhur që duhet të bëjmë me kafshët e egra është i fusim në kafas. Tani, nëse më falni, kam një punë me shumë rëndësi. Çfarë po bën? Samurai Goro do të ishte në gjendje që të dilte nga kjo. Ma lër të shkoj! Çfarë bërë? Kush jeti? Samurai Goro. Nuk ka mundësi! Samurai vërtet Goro? Ne ju kemi gjurmuar për javë të tëra. Ju keni vjedhur emrin e Samurai Goros, Miromichi. Dhe tani do t'a paguani. E dija që kishe diçka që në shkonde me atë kalamar. Nëse do të të thërasin samuraj, ti duhet t'a fitosh atë emër. Tani ke shansin, Miromichi. Të sfidoj në një dluftim. E po, faktikisht, unë kam frikë se nuk kam mjaftuashëm kohë për këtë. Ti e ke blokuar! Ti duhet t'a vej eksplozivin, pasi të largoheshim! Kjo ishte afër. Rrofsh, Goro! Goro! Më duhet që të largohem dhe po e marr makinën me vete! Por mos u shqetëso, se kur ti të mos jesh më, unë do të kujdesem për emrin tënd. Meru me të tani, baboshi, hishe qafe ato vajtë! Për shumë vonë, baboshi ka rënë në kurtin e saj. Dhe të largohemi për para se këtë vënd të shkrumbohet, Goro. Ilaqet! Ne do t'i marrim, Goro! Ato më përkasin vetëm mua. Unë mendova se ishe më i mirë se ata. Ha, unë jam më i miri. Të çoj këtu, Goro. Ti mund t'jam patësh, por kudo që të shkosh, unë do të gjej sërish.
Ha? Goro pas ka arruar diçka. Janë i laqet. Qa tipi? E shikon, Jody, çdo gjë shkoi sipas planit. Kush e di, ndoshta një ditë ai mund të bashkohet me policinë galaktike dhe të pastroj të gjithë keqbërësit e F0-s. Sa mirë që ma kujtove, Orik. Meqense ti nuk mora aprovimin tim për këtë mision, atëherë do lash vetë të gjitha zyrat. Punë paçme, Rik. Ti çon ke fix çon për shtëpi, Morik. Rrofsh klash. Unë ndoshta nuk jam një garuës i mirë, por unë jam më i shpejtë. Levin sa po ka marrë avantajën në garë, tërko që makinat afrojnë drejt stadiumit në City. Duke si ku Jack Levin është i pandalëshëm. Bukur, shumë bukur. Në regull, Jack, ti e shruaj rezultatin. Pa me rak, gjithë shka që duhet të bëjë është të lërë këta dështakët të humbasin. Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planetet të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Wow, sa do doja që ne të ishim aty. Le të shkojmë tani. Rik, ti duhet të nësh krankën që të shërohet. Ja, merit e pak në portokallin. Të duhet vitaminat së... Duhet të kisha bërë më shumë kujdes atë natë. Kisha një ndjenjë të keqe që ku e lash salën e bilardos. Hej, largoni nga makina ime! Le të marri makinën dhe të ikim prej këtej. Erdi policia, vraponi! Jepi, Jack, jepi! Ti mund t'ja ndalësh, po ca! Jepi, Jack, edhe një gjiro tjetër! Jack Levin është në gjiron e ti finale tani dhe është gati të kaloj dy garues që aty gjiro pas ti. Leta blokojmë! Mu i stysh mërë spurdhja ki bezdisëshëm! Gjithsesi jam në avantaj para jush me një gjiro! Ata janë në një skuadër. Ata s'më ndalojnë do të mua. Ma e men po që palosa që të dyve. Jack, ti është fokusohet të këfitorja. Klash dhe Dr. Stewart do të kujdesen për ata të dy. E kuptuam! Qëndro gati, Jack.
bëje tani. Jack Levin ja afrohet vjes së finishit. Ai fiton. Ja doli. Ku me ndose po shkon? Që të thohu, Lucy, thjesht po marrë zogun e të agojt për një gjyrën e përlagje. Në asë një mënyrë, ti e di që duhet a lëshat të kratë të shërojt para se të bësh okej. A nuk duhet të jem unë aji që ta vendos këtë? Jo. Kjo garë ishte me të vërtet e hatashme. Unë vazhdoj të bëm edhe më i mirë, pavarësi që duket e pamundur. Vuajtjet që pilotët pësuan ishte me të vërtet një goditje shumë e rëndë. Do shta do kishe unë për nësa stjorti dhe unë do të kishim ti mua. Marë plakush, nuk më duhet ndihma askujt për të fituar. Jack. Qfar? Ne jemi një skuadër, të kujtohet? E pra, si mund të harroj një gjë të tillë, Jody? Le të shkojmë dhe të festojmë të gjithë për fitoren time. Mendoj se do refuzoj këtë, Jack. Gjithashtu dhe unë harroj e fare. Çfarë grup i lodhur që është, mor plak? Çfarë dëshironi? Më jep një kola, të lutem. Po ma jep pagull, se agullin bëm i dhimje të mersh me koga, edhe tani e kam një dhimbje. Ti e Jack Nevin? Po e sakt, jam unë, Joni dhe i vetmi. Unë të pash duke varuar sot, duke i argëtuese. Është argëtuese vetëm kur fiton. A do t'i bashkojnë festës shokët e tu të ekipit? Jo, jam më mirë vetëm. Ndonjëherë ke nevojë për shkputje nga njerëzit. Më thaj, e ti shumë mirë që të lësuash, po largohem. Nuk e kisha fjallën për ty. E po mirë atëherë, le të gjej një dolli për ty, Jack Levin. Edhe për ty? Ti e... Lisa. Liza? Pra, nga cili planet vjen ti? Jo nuk ka rëndësi, dhe të flasim për ty, Jack Levin. E po, ajo është një temë që nuk më lodh kur mua. Atëherë më thuaj, çfarë pëlqen Jack Levin? E po, kjo është e thjeshtë. Çdo garuës pëlqen makinën e ti. Astro Robin, duhet të jetë emocionuese për t'i dhënë asaj makine. Është makina F0 më e mirë në qarkullim. Nëse e thua ti? Hej, a do që të t'marë për një gjiro? Jo, faleminderit. Je i ëmbël, Jack. Por unë do t'jem nëse dilje me shoferit. Kjo nuk është aq i lehtë për të manëvruar. Do është ashtë më mirë të provoj një nga presetet. Le të provoj në zërën e ti si fillim. Godina e policisë galaktike? Kjo së mund të jetë zyra e Jacku. A i preset duhet të jetë prishur, ndo një lojë ngrirje. Mund edhe t'i hedh një sy. Këto janë të gjitha makina F0. Qëpar mund ketë aty brenda? Ndo shta kjo mund funksionoj. Jack Levin, aksesi është në rregull. Se ka Jacku informacione policie? Pasiko. Trofe? Nëse kjo është ajo që mendoj unë, tak më kuptova që kjo është një sekret që policia galaktike hapsinore do tonë të të mbante. Jack Levin është e policë. Dhe bas e ti se qëfar ka të brëndë. Shmime garuesish. Shumë prej tyre. Dhe këta jam dhe unë fituesja e tyre. Janë të gjithë të mitë.
Sa shumë fëri pas ka. Hej, kush je ti? Duhet të largohem. Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Shumë e turpshme! Ne as nuk mundemi që ti mbaj makina tona që mos të hidhe në plehëra! Besu e shmëria jonë është në tavolinë, moj Jody, dhe gjitha kjo erdi nga mos përfidhe autoritetit të Jackut! Unë do të siguroj që Jacku ka për të marrë disiplinën e duhur për veprimet e ti. Por tani, kushdo që e ka makinën Astro Robi, na e di dhe identitetin! Ne kemi kamera sigurie kudo dhe me shumë ndësi, ajo s'ka për të larguar më shumë. Kjo shka të rogjit s'ka! Por Tanaka, nëse ne kapim atë për pare se ajo të ketë mundësi që ti të regojnë do kujtë... Unë përdhem që kjo shka të rojtë të gjitha për promocionin tim, sa do të duhet të kisha qelësat e dhumëstime dhe çdo gjë. Ne kemi gjërat nën kontroll. Rik, ky nuk është problemi yt. Shko pusho. U lodha duke pushuar. Rik, krahu yt. Mos e bëj. Nuk ka asnjë mënyrë që unë të qëndroj këtu dhe ta lejoj këtë butallat të largohet. Kështu që le të shkojmë ta gjejmë. Ha, pra Jody, ti duhet të më lejosh mua që të gjej makinën time. Mos më trego mua se çfarë duhet të bëj. Ti duhet të ishe më i zgjuar që të qëndroje larg nga ai lokal pas asaj që ndodhi Willit, por ti se bëre. Edhe nëse do mendoje që ti mund ta pastroje këtë gjë që ke bërë, unë s'do të ta lejoja, sepse unë nuk kam më besim tek ty. Jody, ne të gjithë jemi të mërzitur, pa nuk mendon që po e tepron pak? Që të gjithë ne bëjmë gabime në fakt. Por ky gabim sidomos na fut ne dhe misionin tonë në një situatë rrezikshme. Me një shok skuadre si Jack Levin, kujt i duhen armiqt? E mirë, pra nëse kështu ndihesh për mua, Jody, unë jap dorëheqjen. Jack, prit pak. Jack, prit. Hiqi duar thash. Unë nuk marr më urdhra nga ty dhe askush më përsëri. Ti duhet të ishe më i zgjuar që të qëndroje larg nga ai lokal. Unë vë pas që ajo ka për ta fituar garën tjetër të Thazeros. Matë makinën e re, sigurisht. Unë po kërkoj për Lizën, për ato vajzën që ishte këtu mbrëmjen e kaluar. A mos e ke parë gjë? Jo. Hey, ç'a problemi keni ju më?
Problemi im është se çunat e bukur si puna jote nuk duhet marrë në përlaqe që nuk i takon. Jack! Ata janë tipa që më sulmuan mua. Let marri makinën burra dhe largohemi nga këtu. Ju nuk keni për t'jam bathur këtë herë. Le t'i kapim, Jack! Haj, shnat! Ata u larguan. Nesa po kemi marrë këtë video e kamerat e sigurisë. Duket qartë që është Astro Robin. Gjegu ka për të shmendur fare ku t'i shoja ato lyri aty. A dalohet diku se kush e ka bërë këtë? Unë mendoj se ata tipa që munduan të më vidhin makinën, punojnë për këtë Elizën. I arrestove ata? Jo, ata janë bathën. Më falë. Këtë mëngjes makina e Gjegut u regjistrua për garën e këtij viti për hedhjen. Hedhjen? Ajo është një garë shumë e famshme për një shumë të madhe parash si një çmim. Është shumë emocionuese. Që të gjithë djemë të këqin duan të fitojnë garën me hile. Tani që ne nuk e kemi Gjegun, unë dua që ti dhe Dr. Stuartit të garonin atë garë. A mund ta bësh? Po. Ti ke lejen time që të përdorë çdo taktikë të mundshme që të marrësh përsëri Astro Robin, ose që ta shkatërrosh atë. Jody, jo. Hej, qetësohurik. Unë thjesht nuk e kuptoj. Si mundet Jody të thotë diçka të tillë? Unë e di që nuk është e drejtë, Rick, por Jody nuk ka ndonjë zgjidhje tjetër. Ne ndoshta nuk mundemi që ta marrim Astro Robin përsëri. Nëse ne nuk mundemi, ne duhet që ta shkatrojmë atë. Nuk mund t'i lejojmë kriminalet që ta përdorin një nga makinat tona. Po, unë e di, por Astro Robin është makina e tij. Ai ka për të qenë mirë. Jo, ai ka për të shkatruar fare. Ne nuk mund ta shkatrojmë atë, Doc. Ne mund të punojmë së bashku. Ne duhet që ta shpëtojnë. Unë nuk mendoj që bëhet kështu, Rick, por krahët tuaj janë akoma të dobta. Policia ka nevojë për Jack-un. Nëse ne shkatërrojmë Astro Robin, Jack-u s'ka për të rikthyer kurrë. Ti mund të kesh të drejtë. Është shumë keq nëse ne nuk kemi Jack-un që të garojmë me ne. A mos ka vend në zogun e Dragojt për një sedilje të dytë? Për një pilot të dy që të punoj mua me duhet të zhvendos hapsirën! Pra si duket, a thua që mund të bësh? Unë e di që mundem, sepse sa po kam baruar! Kjo është një mrekulli, dhe... Mosu shetso, unë nuk kam për t'i thënë që Gjodit! Faleminderit! He, thjesht si dhe zogët e Dragojt me sëri të sigurt! Kjo makinë është të vërtet e veçantë! Nuk e atë pak nevoj që të shetsosh, Klash! Unë po të kërkoja kudo, kam diçka për të t'treguar. Hey Wheeler, ç'kemi? Unë thjesht dua të të them që unë të detyruam shumë ndaj teje, vëlla. Ti më mbrojtë mua dhe unë të shava aty. Të më falësh. Jack, unë e di të si ndihesh për Astro Robin, por shikoje pa këtë. Për çfarë është ajo sedilja e dytë aty? Krau im akoma nuk është rruar, Jack. Unë kam nevojë për pangdim. Unë kam nevojë për një pilot të dytë. Unë jam dakord. Unë shpresoj që të bëjmë një skuadër të mirë, sepse ne kemi nevojë që ta marrim Master Robin përsëri. As mos e vrit mendje, ne do t'ja dalim. Mirëserdhë fazat e F0 të garën e hedhjes së malle. Si që e dini, kjo garë ka marrë këtë emër Udha e Pavesë. Shumë veta kanë provuar, por shumë pak e kanë kaluar. Dhe vjen disa nga më dhe mirët e pilotëve F0 nga planetët e ndryshëm janë këtu që të garojnë në këtë pistë shumë të rrezikshme. Pilotët janë tani tek dia e fillimit dhe janë gati për të nisur. Jack. A je gati, Morik? Gati! Ajo është shumë e shpejt! Rick, jam Dr. Stuarti. Matësim nuk pëpunon, mua më duhet që të bëj një ndales. Unë e di. Dr. Stuart, a mos më vërdojnë akoma ata shpejtësine përkoshme? Po, te luksuri ri për fundimtari shpejtësisë. Rrugët e aksizit janë shumë të ngushta, apo jo? Pikërisht, vetëm një makinë mund të kalojë aty në kohë. Në rregull, çndër shumë afër tek rruga dhe prit sinjalin tim. Ne do të ndjekim Lizën. Kuptova.
Tani vjen sfida e vërtet për makinat F0, përshku që pilotët duhet të bëjnë 3 pika ndalesat. A mendon që Liza ka për të ndaluar? E, po mendoj nëse unë do të ngisja makinën Astro Robin, me shumë mundësi Rick do të ndaluje që në momentet e para. Me regull pra, a je gati? Më shumë se kur. A jo pa futet? Jam këtu. Përshëndetje, Jack, më bëjt shefi të të shohë për sëri. Qa mi ke bo makinës time ti? Nuk po të kuptoj se qëfar për fletë. Dhe kam frikë se nuk kam kohë për të ta shpjeguar tani. E shikon, jam në rrugën time për ta fituar këtë gap. Kështu që ti shumë qetë mund të largohesh. Unë nuk kam përshkuar asgjë kundi pa makinën time. Më tako të gdhja e finishit. Jam e sigur që do arrish bashkë me shokun të. Mi ke bo nervat ka qurel. Jepi tani, Jack, të mbroj unë shpinën. Ti e arrestuar, Liza. A ke për të ardhur si njerëzit apo çfarë? Unë nuk mendoj kështu. Në kohën e duhur, dashur. Kemi shpirt. Samurai Goro? Më bëhet qefi që të shoh përsëri, armik. Sigur ta dija, mër plak. Hej, çfarë më bën ai këtu? Unë duhet ta dija që ai është burri i Lizës. Kush është ajo? Gruaja e Goros. Unë e kam parë atë palaço duke dalë me të famshit miliona herë. Miru pafshim, mik i vjetër. Jack, ti nuk mund t'i thuash miru pafshim Astro Robin i tashtu. Nuk është zgjedhja ime, Clash. Unë nuk jam më i pranuar këtu dhe... Ti mund të largohesh nëse do, por ti ke provuar që ti e meriton të jesh pjesë e policisë galaktike, dhe makina jote po pret për ty. Punë e paqshme, Jack. Në rregull. Punë e paqshme. Me sa duket ne ja dolëm për bukuri, apo jo? Ne sigurisht që bëjmë një skuadër të papar. Ti je shpirti luftarak, Jack. Jacku është rikthyer dhe kjo duhet që të festohet, apo jo? Kush ka për të mbohë mu një festi, Aeroplak? Ah, more.